Ilda, do të afiloj me një pyetje profesionale. Çfarë pune e bën i dashur jot? Po të shkjo profesionale, dhe se për mua profesionale. Dregënë, po flasim për ty tani, sa për shaka. Flasim për ty. Si e ka emrin i dashurit? Po, një nga shkronjat e alfabetit. Bravo. Po kusht aty që kam të dashur unë. Gjithmonë ka mendu që ai dashur jot e ka emrin me numra. Për shembull 007. Do ishte keq. Bëj shaka. Tani ti a je zonë me? Si toke xhanun. Po, a je zën apo je lir? Ua. Po në tokë ndërtohet më. Nuk është se edhe ne me hipotekat jemi keq.